Zotë Sula, çfarë ndodh tani? Ka patur një mbledhje grupi, ka pat do ketë në orën 20 edhe mbledhja kryesisë. Tani, çfarë vendimesh mund të merren? Revolta, pra si do të përkthehet revolta e Partisë Demokratike tani? Me çfarë mjetesh? Po ti isha unë Sali Berisha. Po ti isha unë kryetari grupit parlamentar zotit Bardhi. Po ti isha sekretari i përgjithshëm. Po ti isha ndërkryetar, po ti isha kryesia. Për mua duhet ta lënë jashtë ti problemi të gjithë qytetarët, jo protesta, jo me bindje civile të lënde. Ky do të ishte një problem i grupit parlamentar. Po çfarë do të bëj? Ja pra, i grupit parlamentar. Ervin Saliani është deputet antar i grupit parlamentar Partisë Demokratike. Po. Dakor. Ktu është cenuar totalisht i grupit parlamentar. Nëse ka këllqe grupit parlamentar nga i pari deri në fundit të bëj reagimin ekstrem që duhet bëj, hajt, burim ta bëjnë. Sepse unë e kam thënë po këtu në studion tuaj. Ja po ta them unë, e kam thënë po këtu në studion tuaj. Ku ishte me një kolegën tënde, zotëri, këto e grisin vendimin e gjykatës kushtetuese. 2 vjet duke zbatuar nga 23 janari i vitit 2023 dhe po vjen 23 janari i vitit 2025. E çon gjykatën kushtetuese, gjykatë ta çon në Komision Venecës dhe që nuk ka për të heq mandati zonjës. Fare, harrojni, pse s'e 6 muaj të vonë, kur ta marrim 6 vjetor, 7 vjetor, sa të vi, mbaroi. A e kupton tash ti këtë? Do nuk pyesim as për gjykat, as për BE-ja thot gabim. Shteti bashkuar thon gabim. Më thoni mua ça të drejtë ka opozita mama? Më thoni me nimi fasad. Pra pikërisht, çfarë bëj opozita? Atëherë opozita atje. Opozita atje. Ashtu siç e ngriti luftë politike, për sa i kujtohet, për sa që bën për punën e ligjit për komisionin hetimore, duhet duaj qysh atëherë. Por tani ka një moment fort reflektimi, një grup parlamentar. Aksion edhe në parlament. Parlament duhet. Parlament. S'do të ketë më parlament. Nëse ka këllqe gjithë aty, nuk themo se ka bas bomba as automatikës dhe vritim e tjene, po ty në dy ngujim, grevurie, nga i paj dhe e fundit. E të vejë sepse është senuar dhe luftohet, tentohet nga mbyllet goja të gjithë parlamentit shqiptar, të gjithë deputetit opozitës që mos flasin, që mos denoncojnë ma. Kjo është gjithë problemi, nuk është problemi e vrisa lejani, ma harojeni, individ. Problemi është i grupit elementar, është i gjithë politikanëve të opozitës që mbyllin gojën mos flisni, mos denonconi se provokonin servisin e Aliani. Është ky vendimi që do të merret sot zoti Sula në kryeninë e kryesisë? Nuk e di. As kam ndonjë informacion, ky është mendimi im personal që po them. Tani unë nuk mund të gënjej, se jam gatuar se shuam për të gënjur, kurr, nuk gënjej. Unë po them po ti isha unë, të merrem vendim. Edhe unë jam një antar i thjesht i grupit elementar, dhe unë luftën time me opozitë, me çfarë do të kosto të ta bëj? Por nuk jam sot, e kam thënë herë tjetër. Në grup elementar duhoshim. Nuk jam si ato 2-3, nuk duhet përdorë terma të moshuar, ha? Që thonin nga lene lideramat, zdesin atje mrena aty. Kush nuk ka këllë të tikëm aty? Pra, opozita... Ngujim në parlament, jo ngujim protesta. Ngujim dhe i grevurie. Jo protesta. Ngujim dhe i grevurie, për mua, duhet të bëj grupë elementarë. Ta ngrej atje në kuptimi larkë qoftë, edhe zdesin deputet ta marrë i veshën qytarë qiptarë, që ku është gjendja? Që i lajë i derame, i lajë vëzharën të zdesin deputetet, dhe drejt pasa gjithë shëqëriat, kuptoj se imi prak tiranie, unë këtë për them. Ku se kupton këtë gjë pas se kur mos e kuptoft? Por në opozit, o ka akte të forta, o nuk bëhet marrëveshje me pushtetin. Nuk duhet të kishin bën marrëveshje me pushtetin atë që bën edhe për komisionet e morë. Nuk duhet të bën marrëveshje për kodin zgjedhor atë që kam thënë unë. Nuk duhet të bën marrëveshje me atë. Nuk po them gjë tjetër tani. Aty, dhe edhe Fatmir Xhan bëhet kryetari i komisionit për korrupsionin për të gjithë gjërat atë. Ja kuptoni çfarë ndodh këtu? Edhe opozita nuk fleti llafe. Apo tani, po ta shikojnë gjërat. Këto janë diferenca që bëhat. Edhe unë prandaj po them që është moment reflektimi. Unë për vete personalisht dal zot në të gjithë demokratëve, qarkut aty ku jemi gjithë që do luftoj krah për krah atyre. Edhe në aty moment lë çdo lloj hatërmbetje personale, edhe deri tek kam qenë kritik i ashpër ndaj zotit Berisha, ndaj opozitës, do më duhet që të bëj një kthesë 180 gradë vetëm e vetëm duke parë se çfarë po ndodh.